Këshilli i Qarkut Gjirokastër vazhdon të kontriboj për rekonstruksionin e qendrave shëndetësore. 1 milion lek të reja a investuar së fundi në qendrën shëndetësore të Dropullit të Poshtëm në fshatin Sofratik. Sot kjo qendër u mundëson banorëve të kësaj zone marrjen e një shërbimi në kushte dhe standarde bashkohore, ndërsa bluzave të bardha u lehtëson punën e përditshme fal komoditetit të krijuar. Nga ky investim i bën nga Këshilli i Qarkut, jemi përfitues neve si personel shëndetësor e para dhe dyta pacientët, qytetarët e Dropullit. Se kemi kushte optimale, normale, kushte normale, që s'i kishë pas asnjëherë dhe u japim shërbimet njerëzve në çdo orë të ditës. Ne jemi të kënaqur dhe njerëzit janë shumë të kënaqur. Këtu vepron që nga check-upi, që nga urgjenca e përditshme, që nga shërbimet e tjera që japim për mjekimet e ndryshme që na vinë, biles na vinë dhe nga zonat e tjera këtu. Me që jemi për ditë në punë dhe në orar e duhur. Është bërë e përsosur. Që kërë kam vënë dorë shteti këtu, është bërë e përsosur. Këtu s'ka pasur ujë njërë. Kresori që solën ujë njërë. Le e këto shërbime, shikoni vetë një si janë bërë. Unë përplasë është gjithë ditë më zuri kovi me telefonu. Doktorë, qa të bëjë, qa i lajë që të marë, të përgjigjesh në çdo kohë. Drejtori i Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor, Shpëtim Novi, bën të ditur se për vitin 2022 nga programi kombëtar i riabilitimit të qendrave shëndetësore do të përfitojnë dy qendrat, ajo e Libohovës dhe e Picarit. Pavarësisht vështirësive të krijuara nga pandemia, natyrisht ne nuk e kemi ndalur punën për asnjë moment edhe për përmirësimin e kushteve dhe ambienteve të qendrave shëndetësore. Këtu jemi pranë qendrës shëndetësore Sofratik, një investim i Këshillit të Qarkut këy, që nuk është i pari, ne kemi pasur një bashkëpunim me Këshillin e Qarkut dhe kjo punë do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Janë përfshirë në këtë rekonstruksion, duke filluar nga hidroizolimi, suvatimet e brendshme të jashtme, sistemi hidraulik dhe elektrik, kondicionimi, dyert, më thënë gjithë infrastruktura, do më thënë shpërfshirë në këtë, ju e shikoni vetë ndryshimin, që gjithë cila ju shërben më së miri si stafit shëndetësor, natyrisht për krimin e kushteve sa më të mira, por jo vetëm edhe të gjithë pacientëve që paraqiten për të marrë shërbim në këtë qendër. Për sa i përket rikonstruksionit të qendrave shëndetësore, për vitin 2022, nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, janë parashikuar dy qendra shëndetësore, ajo e Libohovës dhe e Picarit, që pritet të fillojnë punimet javën e ardhshme. Një investim, do të thoja, goxha i konsiderushëm, që u shërben këtyre dy komuniteteve. Dyja këto zona janë zonat vizitushme, natyrisht i shërbejnë edhe turistave të huaj, cilët do kenë nevoj për të marrë shërbim shëndetësor. Qendra shëndetësore e Dropullit të Poshtëm është e dyta që përfiton nga Këshilli i Qarkut Gjirokastër pas asaj të Zhulatit.